Kampionati kombëtar i futbollit për moshat është drejt fundit. Edhe dy takimet të fazës finale të play-offit kanë mbetur për të përcaktuar ekipet kampione për dy kategoritë e moshave U17 dhe U19. Për të dy moshat, Vllaznia ka siguruar finalen, pasi edhe 19 vjeçarët fituan pasdite në SHN-s me Teutën e Durrësit në një ndeshje shumë luftarake, gjysmë finaliste, e cila në kohën e rregullt përfundoi me barazim 0-0, por siç bëhet e ditur edhe nga drejtuesit e Akademisë Vllaznia, me një kontestim të fortë ndaj arbitrimit të takimit, Lushnjarit Greca, që sipas drejtuesve shkodran ka shfaqur një anshmëri të theksuar në gjykim në favor të skuadrës dursake. Për të përcaktuar njërin prej finalistëve të 19 vjeçarëve, janë dashur gjuajtjet e penaltive, ku futbollistët kuqeblu janë treguar më të saktë në interpretimin e tyre, falë dhe një forme të shkëlqyer të treguar nga portieri Kristi Çarri. Vllaznia U19 arrin të fitoj 3-2 dhe kualifikohet në finale duke gjetur si kundërshtar Flamurtarin e Vlorës, i cili nga ana e tij eliminoi në gjysmën finale, po me penalti me rezultatin 5-4 Partizanin. Sipas informacionit marr nga zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit, finale e kampionatit për U19 në mes të Vllaznisë dhe Flamurtarit do të luhet ditën e mërkurë në stadiumin Elbasan Arena në orën 17:00. Ndërkohë, finalja tjetër, ajo në mes të Vllaznisë dhe BSS Kavajës për kategorinë e moshës U17, do të luhet pas ditën e së martës në stadiumin Selman Stërmasi të kryeqytetit. Me atë çfarë kanë paraqitur gjatë ecurisë së kampionatit, duke qenë gjatë gjithkohës kryesues të tabelës së klasifikimit, dy ekipet e Vllaznisë synojnë të sjellin trofeun në Shkodër.